Pasurinë, domethënë, por gradualisht si çdo njeri me ndjenjat biem në dashuri. Dhe kjo është i gjithë thelbi, domethënë. Nuk ndodhën sheshxhirime. Domethënë, është ndryshe kur ti bën një hartë që thua do bëj këtë gjë, ndan lokacione, ndan aktorët, edhe dhe në përzgjedhjen e aktorëve do thoja që ka probleme, se jo të gjitha gjërat dalin siç ti i mendon. Por ka sakrifica, siç e thashë në fillim, është një luftë artistike, do të thoja, që publiku në fund fare nuk do t'ja di, që je lodhur ti, sa ke vuajtur, apo ku di unë. Publiku shef atë që i servir në sallën e kinemas edhe jep mendimin që do. Stacioni i fundit nuk dihet, fillimi dihet që ishte në Tiranë premiera me 16 tetor, mbas Tiranës ne jemi direkte me Fierin, që jemi sot me 24, nesër me 25 dhe 26, jemi në tetor që i bie në Fier dhe do vazhdojmë me gjithë qytetet. Mbas qyteteve vazhdojmë me gjithë vendet e Europës kudo që ka shqiptarë, mos them nëpër botë, nuk i dihet fundi, fillimi u dit, domethënë që e dhamë premierën. Në qoftë se mbajmë njëri tjetrit, kemi për të ecur shumë përpara. Nëse s'e mbajmë, do vazhdojë ky mjerim me ne, se unë e quaj mjerim shpirtëror, që s'ka më, e ndjejmë shumë të gjithë, jo vetëm në projekte filmike që kam unë, produksione, po në çdo lloj profesioni e shohim këtë gjënë. Sa po hapet diçka, direkte sulmohet, bëhet, jo, duhet të ndihmojmë njëri tjetrin. Ora ndërës, po zhytesh me kokë gjogator. Merri para.